futbolistët tan kanë qëndruar shumë në heshtje. Kështu që ne tani kemi një sfidë, ç'i bën Florenti? Oh! Do i thyeni këmbët njëri tjetri. Jo, jo, sonte kemi sfidë që të bashkojmë. Tare, nuk kemi sfidë të ndajmë. Unë jam gati. Ti e ke gjetur gruan, do gjejmë gruan e Florentit. Ta gje vetëm. Do të martohesh? Ta gje vetëm, vazhdoni ju pas. Jo për momentin. Bëj shaka, se do gjejmë gruan askujt. Do vishemi me veshje popullore. Do ta veshim ne. Ne ta veshim ju. Kush e vesh më shpejt dhe më saktë? Veshje popullore shqiptare merr plot 60 pikë. Po, nga të cilat 10 janë. Hajde Banjola. Në mes të skenës të gjithë. Hajde shkojmë, hajde shkojmë. Prit, nuk prekim asgjë. Excuse me, Dapu, e mbani do? E janë në mes të skenës, ju lutem që je lekun. Jo dhe ju, ju do i vishni, ju do i vishni. Ndërkohë që detyra e Andit dhe Florentit është të mbajnë topin me kokë ose me këmbë pa i rënë në tokë. Ose me kokë. Ndërkohë që vishen. Po jo, kjo është e pamundur me futbollista. Po ja futbollista, po ja magjistar. Bravo, prafi, do të ndoj. Ja, ju i vishni ndërkohë. Ju duhet i vishni. Ma e bjerë topin. Ma e bëta. Ma i pak po qysh ty ndërkohë që vishen. Ta pak, se këtë topi nuk bin. Po i kom pak thejrat. Po pse ja bërë me një ide? Ja mori topin, mere këtë topin. E ka frizur kërmeja. Ka ishë futë të fërë. Qyre, qyre, i ko, i ko. E la dëzojmë do të. Ho! Pezitë! Pezitë një pikë. Se da, në tëllim gotën shpitane. Lishtë. Të pikë o fojë. Pezitë pikë. Pezitë pikë. Kemi dasëm luar atë nejme. Ti jenë në aktivitet? Ti ka me Maja. Po le ti iqi. Iqi, ti ujnë e shkomë në përë. Jenë rejtë. Okej, do qëndrojmë këtu quna ju lutem, apo do një të rinjë atë se i keni më. Jenë 6 sekonda, ja nisim. Ua një sekundë. Bravo, Nina. Pete shpejt, ti më që të fishet. Ti më që të fishet. A ka 5.000, dhe më. Une? I më përë, ja. Do të kështë të suarë. Kam të Në qofim pak se janë vëshunat, ti ke veshë badalonat shuë, ke vëndë si... Ajo, shumë e thjesht ajo. Ka veshë e fundin, ka veshë e fundin. Ma shumë e veshë Florenti. Ma shumë Florenti jo nga veshë. Lu, pa të shimë, pa të shimë ona jonë. Fituzi. Fituzi, 50 Florent. 50 pikë i kemi. Flor, është i lojtë tërsisht e pa mundur, sepse s'ka aktor porno që të lozi me top në ko që u të zhveshë. Jo më qunat që janë këtu, që është te masë e vështirë. Atër! Do të të shkodra blu. Gjithesh. Bravo. Por, Florenti ka veshë shumë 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 shumë. Florenti e ka veshë fustan, a opa, Manjola. E largove, e? Jona, nëse ka mund s'ka, ati është një tifozi Milanit. Kush, kush? Unë jam tifozi Interit. Gysi! Gysi, edhe... Jeni në luft. Ka javi top gjatë. Jepja. Mo... Ja, thyrë pjanë, sa mu thyrë pjanë, na e paguaj. Gjusi, ta qaj ta stire në vëtër jetës të mordës. Ty do mësoj si bot Rafishata. Rafishaj? Rafishata. Rafishata, se më the Rafishata, a, mjem, Rafishata. Tani, Lila, më thonë që ti ke mbajtur topin më gjatë pa të rënë në tokë. Unë e majtë. Por je veshur më pak. Jo, jo, i ka rënë dyre. Lorent, ti ke bërë një super skit të vështirë, ke veshur një fustan, dërko që mbajet topin dhe unë i merja të dyja duar. Dhe unë them për komtarët, shqiptarët që na e qojnë zemrën peshkur luajnë, 6 vjetë e 6 vjetë. Tani, Lila, më qënë se jemi të këti, të qëndrojmë pak, që janë të debatet lartë e poshë, që ka ndodhur? Cila është deklarata jote për pa futur rëndë qëmë në tema serioze? Je leku mbajse, serioze.
si mas ndodhive që kanë ndodhë ditë e funit, normalisht me një fjalit vetme, artistët dhe sportistët janë deri këti vendi dhe jo të nëzirën me polici nga fushat edhe nga skenët. Falemdoj shumë personalisht për që u solidarizove me situatën, sepse normalisht këto situata nuk janë të qyshme. Unë nuk duat atë i fare situatën që politika, por artistët janë artist, sportistët janë sportist, nuk mund të trajtojmë në këtë mënyrë, sdo mos ti që i ke dhenë shumë vlera sa djume bëshqiptare. Falemdoj shumë. Falemdoj shumë, Andilina. Lila, le pojmë në vëndin e qëtira dhe vajtë. Ma fituat atë ndeshen? Ndeshën e fundit për këtë vit, e fituat. Më në fund e fituat. Po ti, ju në fush Florencë, lëndë të ysha, po... Jo, 90 minuta. Si unë djeve me këtë ndeshën e fundit? Mirë, është knaci se nuk e kena pas një fas shumë të mirë si ekip. Dhe me në fund e mbëllëm këtë vitin me komptarën me një fitore që ajo shka në gjithë. Falemdej që nga bëni një së krenarë si komptarja jonë. Kuq është... Ti e jeri, sa vjetë që e, Floren? 26 vjeqarë. Kush është idulli jytë në futbolin shqiptar? Në futbolin shqiptar? Po. Ka shumë ylla, ka shumë djema që kanë arritë me lutin për ekipet noja, po për mu është, si që kam edhe shumë shok të ngushtë, është Gjerdan Shaqiri. Gjerdan Shaqiri që nga punë krenarë këtë në përbot. Parim dhe i Floren.